Ledi, a me ndonë që ka arë koha me i nga kjo shtëpi? Garant buqë. Kosh, mos me ndonë që buqë ka buqë. Se resh buqë, mos e shisha në buqë. Ju kanë kry pyte të buqë. Sa pyte më ke bodi? Mos e bëjë bokejt. A do një pyte sinqert, a do një pyte pyte loje? Jo, anë ju kësha lu të shka jo të sinqert, se dhe që tash në kejap sinqeritet, që tash në kejap sinqeritet. Kam seriosisht. Seriosisht dhe pëtama, jo të sinqert. Unë e vendu. Mos e ndikoj kapucët, vazhdo. Jo, unë ndikoj vakshën, në falë fakt nga Lindita. Nuk e di, nuk e di. Nëse ka ardhë koha, unë prapë mirë jam jashtë, nuk e di a jam mirë mbrënda, nësa mirë jam jashtë. Por aman e ka marrë sfidën për qënë këtu mbrënda, sfida për ne nënat, edhe babajnë këtu, është shumë më shumë e male se sa dikush tjetër, mbase nuk e di se si e kemi lidhur, por kë ka ndikuar edhe tek loja e ime për shkakun si nën, sepse dua ta di a shumicën e kohëve a janë mirë jashtë, çfarë bëhet jashtë, a e dhe nuk e di, nëse është koha ime për të dalë, shefi është për të ndejtur dhe për vazhduar lojën, për sfiduar më së pari vetveten, pastaj të tjerët, se kjo është sfida më e madhe për vetveten time, se sa është sfida e lojës së Big Brotherit. Por ama nëse ka arko a ju për dalur jashtë dhe publiku vendos të tjilë, nuk e pas pak e mërzitur sepse shkoj diku që dhe jem endë më e lumë tërë se sa këto. Po t'jesë në minu. Asë ki këto që të full pali dhe këto. Si? Asë nësë jam atë me të prajë. Kështë nëse është koha për dalë, unë sinqerisht të më këtu jam e knaqër dhe dalë e kokën lartë dhe vazhdoj jetën time si që kam lartë. E kam pranuar këtë gjë. Se kam njetë me planet dhe finale. E, thash kjo...